Pa marë parasysh që ofse kalon referendumi, do na hapen rrugët për të pas një demokraci, një drejtësi pak më të madhe, se deri të tashti unë mendoj që partit politike jam peng, tare, si Shqipëri, si Kosovë, si Maqedoni. Tashti do ketë një rotacion me futjen, jo, kjo është e vërtet, deri tashti ka dominu politika ruse, partit shqiptare, në gjithë trojet shqiptare ka krizë politike, janë, kanë tjenë lopë, janë peng i... Për atë, unë them që do të ketë një në të ardhme një rotacion. Dr. Adil, ju keni qenë, kur unë me zajevim fol englisht edhe fol englisht e shumë bukur. Për atë, unë kam besim të qeveria Zaev që për shqiptarët do boj. Vetëm popli shqiptar me vota që do t'i api për referendumin, për antarësimin e Maqedonisë në NATO, në Bashkinë Evropiane, duhet ta mendoj mirë të vetë disot se ku t'i api votën. Vota është shumë e shenjtë dhe në të ardhmen duhet me mendu që këta parti politike që këmë pas dhe tashti, do mund që shqiptarët i bojnë shtetë formusë, do mund që gjua Shqipët bojnë zyrtarë në gjithë Maqedoninë, me 20% që nuk është efektive, ala dam do nabojnë e shqiptarëve, jo vetëm shqiptarëve, po edhe Maqedonisë.